Once a life for a baby, all on her own, no one will come. She's got to save him. She tells him, ooh, love, no one's ever. Që është kështu që valësh. Se nuk po më shkarkohen këto video që kam postuar në Insta Story që mi bën Fationi. Edhe kur harrojmë të Fationi, nona do bëjmë një video kështu dhe ka fiksim vjen dhe me ca ide interesante kështu. Ndonjëherë thyen ca brin duke bërë mu foto që duket më sa më e gjatë dhe asnjëherë nuk jam dukur shumë e gjatë për nesër. Kjo është çështje tjetër. Mirë se erdhët në FunDay dhe për ditën e sotme të shkuara, kudo që është me grip në të dhjetor dhe mos bëni ju gabimin tim të dilni kështu si me shal jashtë, vetëm që ti bëj një parakalim Fationi, që kush di a dita bëj dhe a don ta bëj Fationi parakalimin, no? Bravo, shumë bukur ishte. Flokët jo dhaj se kemi çik gjysmë shkure, gjysmë kaçurel sot, por nesër nuk kisha shumë kohë dhe dëshirë që të merresha me pjasterizim të flokëve me thënë drejtën. Mirë se erdhët në FunDay, do të kalojmë bashkë edhe të kurse, kemi shumë gjëra interesante për të darë me njëri tjetrin. Të martën e kaluam që marta është ajo problematikja, është dita e tersit e tjerë. Iku dhe mërkura, iku dhe java. Jemi praktikisht në mes të javës në këtë 21 dhjetor, super të ftohtë vlen teksohet. Unë them të bëjmë ca kalime interesante në gjitha rrjetet tona sociale që të fillojnë bardhë për këtë ditë. Puntata e bërë me shumë dashuri për gjithë ju e FunDay. Tani, në Facebook ne jemi se jemi, në Tv Albania është emri. Po edhe në Instagram po njëjtë na gjeni, në Twitter, në kanalin tonë YouTube, edhe në website-in tv.al. E me qëra fjallet e ky website kemi të detyrat vogla për të bërë aty. Së pari ju mund të shikoni gjithçka çfarë ndodh në botën e në Hollywoodin apo në show business shqiptar dhe tuaj, apo çështje politike dhe sondazhe dhe pyetje etj. Dhe së dyti që mua më intereson më të vërtet shumë është të votoni këngën tuaj të preferuar në intv.al/top 10 ose të ndryshojmë intv.al top 10. Zgjidhni këngën që më shumë ti preferoni nga këngët shqiptare edhe na ndihmoni që të ndërtojmë listën e 10 këngëve më të mira të kësaj jave që do të sillen të premte në FunDay edhe të dielën në In Radio 105.7, radio që ju shoqëron muzikë shumë bukur, për shembull kjo kënga apo gjithë këngët që ne do të sjellim sot. Tani Hot of the Day kemi një këngë të re që sapo ka dalë nga fura. Për lidhje dashurie do të flasim për Ciarën madje, për Katy Perry dhe Orlando Bloom, apo për Lindsay Lohan që janë shndruar në babagjyshët e këtij fundviti dhe po bëjnë gjëra shumë të bukura dhe për këto do flasim. Do flasim për diçka që është shumë interesante. Domethënë, sipas muajit tuaj të lindjes, çfarë tregon muaji i lindjes për karakterin tuaj? Kjo është shumë interesante. Po pak më vonë, sillim këngën e parë dhe filluam. Trying to keep out the cold when they don't love you like I love you. Slow down, they don't love you like I love you. Këtë ka ndodhur me Fationi se e ka nisur kështu si frankofon sot, këndon frëngjisht. Wow. Nëse kur ta vish me ndaj përshëndetje kineze, e kushti si përfundojmë deri fundjavës. Edhe këto nga dashuria i ke apo s'ke lidhje? Se sikur je dashuruar nuk të shohim si më parë. E dini që unë erdha në studio dhe i gjeta praktikisht gjithë filluam ne me ato gallatat tona dhe i them si këtë gjithë më kush Fationi dhe më tha kaq në telefon me atë gocën që ka marrë zemrën. Mezi e gjeta në fund nga magazinat, se ne kemi një 10 orë do të hedhësh për të bajtur një magazin atje. Edhe ishte Fationi. Okej, flasim për ditëlindje. E ke shënuar datën e përvjetorit? që ta urojmë këtu për zemërsi. Është gëzuar ditëlindje kurdo që feston sot, është 21 dhjetor, është ditë shumë e ftohtë, kështu që mos lëvizni pa shallë për jashtë, nëse keni ndërmend të dilni, por si thonë mendoj që duhet ti reduktoni deri diku këto darje me një libër aty, lexoni një libër me çaj të ngrohtë në shtëpi për shembull, lejni ca detyra pa bërë se s'bëhet nami, shpresoj që mamat mos na dëgjojnë tani që po flas unë. Do të kujtojmë në fakt, do të përmendim dhe do të urojmë përsërisht një personazh që ne kemi shumë për zemër këtu. Kida sot feston ditëlindjen, e njohur domethënë shumë e vogël, e nisi me bashkëpunimin super suksesshëm me MC Krishtlindjesh në rikthejmë që ne do ta dëgjojmë pak më vonë, se mua më kishte marrë shumë halli për Kidën e vogël atë asaj kohe. Kida feston 19 vjetorin, më në fund edhe Kida e bëri 19 vjeç, është një ndër personazhet më interesant që ka showbizi shqiptar, që ne kemi shumë xhan këtu, kështu që gëzuar ditëlindjen Kida dhe gëzuar gjithë kidatorët që do ta urojnë sot, do t'ia çajnë Instagramin. Një tjetër aktore feston ditëlindjen në fakt, Jane Fonda, nuk e di nëse unë them si emër tonë, Fatma ku e gjetë këtë emër, te lagja e more, por në fakt është një aktore shumë e mirë, e cila nëse ju kujtoj Monster in Law me Jennifer Lopez, me atë vjerën që janë nxjerrë të jetën, sigurisht do ta bëni lidhjen e personazhit. 79 vjetorin
feston sot dhe Jasmine është një pop singer në fakt që e nisi mjaft mirë karrierën e saj. Jasmine sot feston 28 vjetor, ju mund të ta googloni do ta gjeni fare mirë. Ka vati këngë shumë sukses me Finish Line, e nisi mjaft mirë, kënga u prit mjaft mirë nga kritikët edhe nga dëgjuesit e thjeshtë, o pastaj si çfarë ndodhi, ja futi një gjumë letargjik. U përfol për ca aferë dhe për lidhje me Justin Bieber asë kohë, prezumoj që kishin diçka me njëri tjetrin. Domethënë, ja se si u bë famshëm. Me këtë shpjegojmë gjithçka. Okej, këto ishin ditëlindjet. Ne përgëzojmë dhe dhurojmë kushdo që feston, sot do ju dërgojmë shumë puthje nga FunDay, do të rikthejmë Kidën kur ishte në fillimet e saj, së bashku me MC Krishtlindjesh. Nuk dëgjohet kënga fare. Po i ktheve një mesazh nga larg. Ua, sa e bukur është kjo kënga. Okej, ku jemi? Mbaroi dhe mesazhi. Tani shkojmë tek një lajm shumë pozitiv në fakt, në fokus ka Katy Perry dhe Orlando Bloom. Janë festat e fundvitit dhe unë kam thënë është mirë që këtu të flisni gjithë me zemër, jo me logjik. Tani, duhet ta bëjmë pak logjikën se sikur ne themi shpeshherë gjërat më të bukura dhe të pamundura në botë bëhet super të mundura kur ti përdor pak inteligjencë dhe shumë dashuri, po fikeni fare vetëm dashuri në këtë vigjilje festa ashtu në prag fundviti. Sigur ka bërë dhe Katy Perry dhe Orlando Bloom të fituar zemrën e gjithë fëmijëve, pse jo. Kanë zgjedhur që këto të jenë babagjyshat e vitit të ri për fëmijët e shtruar në spital për probleme të lloj-lloj natyrash dhe formash. Ato kanë qenë babagjyshët special, sigurisht nuk kanë munguar dhuratat edhe nuk kanë munguar kurse si shohim pak edhe fotot, nuk kanë munguar dhe këngët e Krishtlindjeve që i ka kënduar Katy Perry. Shumë interesant ka qenë si gjest, i cili është pritur mjaft mirë nga gjithë bota dhe unë shpresoj që ta kopjojnë, pse jo, këto janë ato gjëra që duhet kopjojnë, në fustani i fundit që vesh Katy Perry. Kanë festuar së bashku me fëmijët në spital duke u dhuruar disa orë vërtet fantastike, një gjest për të vlerësuar, një shembull për të ndjekur, dhe unë nuk kënaqa kur dëgjova dhe pash këto foto, kështu që gjithkusht do të bëj diçka me rëndësi është ta bëjmë me dashuri shumë të madhe dhe të ndrojë shumë zemra në këtë prag fundviti. Okej, Katy Perry me fishë gdjare, meqenëse jemi afër festave, vjen tani. U qetësua tani. Kam përgjet që e kam këtë unë, e dini apo jo? E kam, tani kam bërë gjysmë njeri e shkreta po. Por da ishte s'ka problem, është... e kam përdorur vitin e kaluar, për vitin e kaluar, për s'kam bërë se kam bërë sa foto, kështu gjithë Photoshop, për nejse. Kjo është çështje tjetër. Unë vdes për këtë këngë që kemi në sfond, dini besoj që është një ndër debulesat e ekzistime, kjo dilema, i kam dhe unë sa fiksime në jetë. Ngrije muzikë pak zëri. Okej, ngrije pak zëri. Tani, kjo kënga ka qenë një këngë më të bukur serviruar ndonjëherë në verë dhe është fest ka dhe firmën e Jonas Blue mban. Sikur sa e vjen vera ne e dim tani, ka vap, ka diell, ka ka det, ka dhe kënga Jonas Blue. Kjo është më së sigurt. Por këtë verë ka qenë Perfect Stranger në fakt që prezantohet të zëvendësonte fest ka një super mega sukses. Është një këngë shumë e dashur nga publiku. E dashur jo vetëm nga publiku, jo vetëm nga një ignorantë që nuk dim të këndojmë fare, po stonojmë nga mëngjesi deri në darkë si puna ime për shembull, po dhe nga ato personazhet shumë të dashur të YouTube-it mbase që bëjnë cover song. Kështu që Perfect Stranger do të vi tani produksioni shumë i suksesshëm i Jonas Blue në një version shumë ndryshe si një cover song, një prodhim i verës së 2016-s kështu, ku ka kryesuar çdo klasifikim të mundshëm botror duke e konvertuar këtë një sukses shumë të madh këngës. Do të vi pikërisht kjo këngë nga dy personazhe, nga Emma Hister dhe Matthew Valentine, në një cover shumë interesant. Por, përpara se ne të shkojmë te coveri, ku do shkojmë? Asnjë përgjigje, tek emaili. Se keni mundje fare këso më çuna. Tek emaili FunDay@tv.al ku ju na nisni coverin tuaj të preferuar që keni bërë në një sugjerim, në një video fani që bëni gjatë këtyre periudhave, pse jo, apo gjithçka tjetër që ju duket më vërtet që i rrim mjaft mirë FunDay, është shumë e thjeshtë. FunDay@tv.al, ky është emaili dhe ky është emaili ku ju mund na shkruani gjithçka tjetër, ne do t'i çekojmë, do t'i sillim këtu në FunDay pa diskutim fare. Tani Perfect Stranger nga dy personazhe shumë interesante, dëgjojmë në FunDay. E të Zara Larson festoi ditëlindjen javën e kaluar, a? Gjithsesi mua kjo kënga sa herë dëgjoj vjen them gol. Nuk e di pse më kujton, nuk e di. Normalisht e di se ka qenë kolonizanore europianit, nëse nuk gaboj, a? Se unë nga futbolli jam jo tap, por nuk e shpjegoj dot sa ignorante jam në futboll dhe në makina. Po ç'na duhet fundit? Na duhet në fakt strisha sensuale, një, edhe komente që ju keni bërë në Facebook Interval Albania 2 për të parë kush është banda muzikore që do doni të bashkojnë. Tani dy gjëra ndodhin në fund vit. O ndahen çiftet, që s'është fare gjë e mirë dhe larg qoftë të pizën vishta, se unë kam shumë bezdik kur ndahen çiftet edhe sikur mos i dua shumë ato njerëz kur janë çift, i kam çift xhan me të drejtë dhe nuk dua që ndahen çiftet. Një dhe e dyta,
ndahen banda muzikore. Tani njëra o tjetra ndodh praktikisht me çdo fund vit. Kohët e fundit janë ndarë shumë banda muzikore, më e freskëta fare ishte Fifth Harmony që ne folim dje, në fakt që janë ndarë sepse një ndër antarë do të filloj karrierë solo. Për të bërë një throwback në gjithë bandat e mundshme muzikore që kanë ekzistuar të përbëra nga femra, nga meshkuj apo edhe një mix kështu i dy gjinive, kush është banda si shqiptare dhe huaj që ju do doni të ribashkoheshit edhe të dëgjonit akoma edhe më shumë këngë nga repertori i tyre. E nisim kështu me sa të qitoj çik tableti se nuk më ndo shumë. Me Alda Salihaj. Mua më duket se Alda është nga këto fan lover të rinj, se nuk kam parë më herë, sot nuk e krye vepra tipo si ka flokët mia nejse, s'ka që. Alda është nga këto fan lover të rinj që sapo ka komentuar, kështu që e puthim shumë mirë se erdhe në grup. Hi Fatma, thotë doja që të bashkoj grupi West Side Families. Jo, në mëngjes me hapshit. Marlin thot One Direction thotë Vanessa. Unë thot Bedria, Qifja Sania dhe Gjevdeti, më vjen keq që jena nda. Thjesht Selku thot përshëndetje, do doja një që One Direction të bashkoheshin, për qafime dhe përshëndetje nga Divjaka, i puthim shumë. Orestia thot Skillza, me që u bë shumë kohë pa qenë bashkë Ledrit e Skivi. Besoj që të bëhen ndonjëherë, shëtisim ka, do që vim. Si kam pasur të këngë, mos në gjurë shtikla se ta futë pa putë, ba më në t'i fation, këngën e Skillzave, që që shumë e lezetshme. Dagu thot AC/DC, Ben Su të kirë thot o ylli bukur, të dua shumë dhe që vjatë bashkë për sëri One Direction. Zimbyr thot Fatma që kemi, do të shumë që të ribashkojshin One Direction. Reina thot One Direction sigurisht, edhe Ilda don One Direction, një drejtim thot, e këse është translate from English dhe del një drejtim. One Direction, do me thënë. Aira thot, dua që Letri Vulaj të shkoj për sëri tek Baba Stars. Blerina thot One Direction, Enki thot Baba Records. Blerina thot grupi që doja të bashkoj është One Direction, Ana thot One Direction, Dita thot One Direction, nuk e di a është vërtet thot, por të doja të bashkohet Lindoni në Brick Record. Amaro thot përshëndetje, grupi që doja të shija përsëri bashkë janë dhe kalon me kaq. Na kalon në suspans. Ida thot do doja të bashkohesh në One Direction, Ornela thot One Direction, gjithashtu One Direction thot dhe Sara, The Wanted thot Frida, Glikja thot One Direction, Eva thot Pusket Doll, Doria Demi thot grupi i Miriam Canit. Më kisha harruar fare këtë historinë. Gjithsesi, do kthejmë komenteve në pjesën e fundit të FunDay para se ndahemi tani ikim te Samantha. We were born to fly. Kam një kërkesë që kështu si me stil, si spontanisht, pa e marrë vesh njerëzit natë më thotë emrin e këngëtarëve në kufje për shembull, se unë nuk di si ta lexoj me së drejtën. Sremmurd, okej, e thash. Nuk e them më kaq ishte. E dëgjoj kush e dëgjoj, nuk do ta them dy herë se nuk e di pse bëhem lëmsh kur ka shumë bashkëtingëllore bashkë. Dy vëllezërit më të komentuar të momentit janë praktikisht dhe gjithë secili e mban mend super hitin e tyre që bëri xhiron e botës, Black Beatles në fakt, që bërkon një sukses të padiskutueshëm akoma vazhdon të jetë pjesë e charteve dhe klasifikimit më të rëndësishëm muzikore. Vjen sërish me një tjetër produksion që prezumohet të ketë suksesin e paraardhësit. Në fakt ne e quajmë ndryshe si Hot of the Day, ato kanë një si quhet një mentor shumë suksesi që është Mike Will për shembull, edhe kështu që praktikisht kur ti ke Mike Will që të rritë koka, suksesi është gati i padiskutueshëm edhe i siguruar kështu. Produksioni i radhës që është edhe e nxehtë ditës së sotme, është pjesë e albumit Stream Live 2, Now That I Know është titulli i këngës në fakt, prezumohet gjithmonë në stilin e tyre dhe shumë interesant. Pastaj që do të nxefi temperaturën është më e fundit sapo ka dalë ka furra e të tjerë, e shohim bashkë. Wow, çfarë throwbacku, çuna? Ai gati sharuar të këngën. Ore, kush e ka goditur? Kush e ka goditur Giulio sa që brava dos këngës ka ca vite më herët. Ka qenë me temperaturë. Ma keni me merakë që ka të në regji se ka qenë me temperaturë. Se bravo. Okej. Tani keni pak mendje të gjithë dhe bëjmë diçka shumë interesante. Sipas një studimi, do t'rregojmë karakterin e gjithë secilit në varësi të muajit të lindjes. Kështu që kur vjen muaji juaj ngreni dorë, ne të dy kemi muajin e përbashkët, unë dhe Ina Fation, jemi në tetor apo? Që të tre. Kështu që e kam parasysh, ju të tjerë ngreni dorë kur vjen muaji juaj dhe më thoni a është vërtet apo jo. Për shembull, për gjithë ato që kanë lindur në muajin janar, sipas studimit të një ndër universiteteve më të famshme të suksesshëm në Londër, mendohet që janë ambiciozë me vullnet të hekur, si dhe kanë një aftësi shumë mirë për t'i mësuar të tjerëve, madje janë edhe të ndjeshëm. Kush ka lindur në janar? Arlisi? Apo jo? Bëni sa shëteme për tjera gjëra, jo, bravo. Së dyti thot, ato që ka lindur në muajin shkurt,
shpirti i lirë dhe aventurier, shumë natyrë spontane dhe pa plane, shoqëria është prioritet. Çfarë vërtet. Së treti, thotë ato që kanë lidhur me muajin mars janë të qetë, preferojnë vetminë, don të shprehin njëra në mënyrë artistike, janë të sjellshëm dhe të ëmbël. Njohim ndonjë që ka lindur në mars ne? Ja, më duket. Kush Sigi? Sigi i sjellshëm dhe i ëmbël. 4 prill, ato që kanë lindur në muajin prill, pëlqejnë që të jenë qendra e vëmendjes, janë shumë diplomatik dhe pikën më të fortë kanë komunikimin. Kush ka lindur në maj, pastaj janë të paqëndrueshëm, ndryshojnë preferencat nga sot nesër dhe nuk merret vesh asgjë me ta. Kush ka lindur në qershor, ka një shpirt shumë kreativ, janë shumë fan lover edhe shumë energjik ndër të tjera. Kush ka lindur në korrik, pastaj janë shumë spontan, janë konfident, të ndjeshëm dhe të kujdesshëm. Kur e ke ditëlindjen Marli? Okej. Në gusht, kush ka lindur në gusht? Në gusht janë shumë praktik, dhe gjithçka e bën me shumë logjik dhe me logjik të fortë madje. Kush ka lindur në shtator? Janë shumë krijues, kanë mendime të qarta dhe dinë të kujdesen për njerëzit. Tetori, tani këtu them këngëtares është muaji. Në tetor, Fatma dhe Ina, ato që kanë lindur në tetor janë shumë miqësor, janë shumë social dhe pavarësisht rrethanave janë gjithmonë pozitiv. E shtova vesh këtë të fundit. Për të kaluar tek nëntori, pastaj persona që kanë lidhur në nëntor prezumohen të jenë të mirështershëm dhe fshehin ndjesitë e vërteta, edhe ato që kanë lidhur në dhjetor, që është ky muaj aktual, për shembull Kida, është gjithmonë me shumë energji edhe shumë aftësi dhe për të bërë mirë, domethënë ka dëshirë gjithmonë që të bëjë mirë. Po se është muaj festash, prandaj në festa gjithë bëre shumë të mirë. Trust nobody, thot Selena Gomez, e dëgjojmë tani. Përshëndesim gjithë ato që kanë zemrën e tyre në këto prag festash. Dy do shpërthejnë baladat ose do këndojnë kështu në kitarë, si kundër thot banda në fond, Me and My Broken Heart. Kështu thot, çili kishte kitara këtu? Nejse. Është këngë tjetër, më duket kjo që ngatrovon tani. E di për çfarë bëj? E di kush më ka bërë lëmsh më saktë? Vetja para punës dhe e dyta, Drake dhe Jennifer Lopez. Tani ky Drake po bën një ping-pong me gjithë gocët e showbizit, nuk po e marrin vesh. Ajo shok a ka diçka më shumë, si mendon ti? Si ndërso fare, normalisht. Okej, mjafton. Drake edhe Jennifer Lopez janë parë shumë shoqërinë e njëri tjetrit. Ne kemi dhe foto që ilustrojnë më mirë dhe më saktë lajmin në fjalë. Në fakt, hajde ju hedhim një sy kështu, po bërë një analizë. Drake është në koncertin non-stop në koncertin e Jennifer Lopez. Nga hera edhe performojnë bashkë, nga hera bëjnë selfie me emoji interesante që i postojnë të dy rrjetet dhe në akauntet e tyre sociale, si kundër e shohim tani. Nga hera përqendron për orë të tëra duke parë performancat dhe hiret e Jennifer Lopez, që edhe gjyshja ime po ta çosh me thënë drejtën koncertin e Jennifer Lopez, me po të njëjtën ëndje do ta shohi, e do ta sot di si Jennifer Lopez, jam shumë e sigurt. Janë ndarë kështu në dy pole gjithë dëgjuesit e lexuesit e këtij lajmi, për vetë faktin që prezumohen të jenë ose miq, ose diçka e re po ndodh dhe një çift i ri po del në horizont. Si me njëra dhe me tjetrën në Terezie kemi, nuk është se na shqetëson kjo gjë, pastaj bukur duken bashk. Kaq kishim për Jennifer Lopez dhe për Drake, lajm të cilin ju mund ta lexoni më në detaje edhe me informacion shumë të detajuar në intv.al, jo vetëm këtë, por çdo lajm tjetër të kësaj natyre. Sjellim një tjetër këngë është Jennifer Lopez, e shohim. Ua, ku jemi në tani? Për të filluar se më pëlqen kur fillon kjo këngë. 3, 2, 1. I'ma tell you I want it. Shumë e bukur është. I futet një të qeshur kjo. Se çka kuptimi ka këto qeshur të këngës. Nuk e kuptuar kur, gjithë qeshur ose në fillim ose në fund të këngës. Tani, ku jemi? Ne bëjmë diçka në fakt, por qenë gjithmonë prezent tek festat e Tiranës, për gjithë ato që s'kanë dëshirë për festa, mos e kanë qejf, s'kanë kohë, s'kanë nerv, s'kanë dëshirë. Si për të ndruar mendjen mbas edhe janë kurioz të di se çfarë ndodh vërtetën për Tiranë. Ne shkojmë gjithmonë për eventet më të rëndësishme, më të këndshme dhe më pozitive që ndodhin në çdo ambient të këndshëm të Tiranës, por dhe jo vetëm. Është Albi, është bukuroshi Albi, ai që shkon duke marrë intervista, imazhe dhe këtë na e quajmë ndryshe si in report, ai që na reporton se çfarë ndodh në Tiranë. I radhës ka të bëjë totalisht me situatën e fundvitit dhe me festa. Është një report që sjell një koncert të quajtur Christmas i mbajtur në Kishën Katolike në Tiranë. Sigurisht është bukuroshi Albi, ai që ta sjell gjithë atmosferën e bukur, kështu që ky in report të gjithë për ju. You know I leave right.
që festat i sjellin njerëzit më afër. I tillë është edhe ky koncert që do të mbahet sot në Kishën Katolike të Tiranës. Një koncert i quajtur Christmas, i dirigjuar nga ish-ministra e Kulturës Suzana Turku, i cili do të ketë pjesëmarrës jo vetëm nga Tirana, por edhe nga bota. Ne do ndikim më tepër në këtë raport me muaji. Suzana Turku is conducting the orchestra, and we have the pleasure to have the chorus and the choir, the choir of the University of Art, and two chorus I have created recently, the Youth European Chorus and the European Chorus of Tirana. Tonight you are just enjoying. Yes. I'm here with another member of the European Choir of Tirana, Elpida Tsanis Piperigos. Hello, good evening. I'm representing my country in this choir. My country is Greece, and I'm representing my embassy as well. We're grateful to our maestro Akoka, who created, Gerard Akoka, who created this European choir, and also to our coach of this concert, Maestro Suzana Turku. Very skilled and very excellent people of music. We are very proud of them, and we are thankful. We are excited to participate in this concert. Maestro Suzana Turku, ky nuk ishte një kor i zakonshëm që pam sot, apo jo? Koncerti ishte i përbërë nga disa grupe. Sigurisht që kryesori ishte kori i studentave të Fakultetit të Muzikës në Universitetin e Arteve. Një koncert për Krishtlindje, ishte i menduar për të bërë. Kishim shumë mundësi ta bënim dhe në sallën tonë, po kuptoj që ne nxorëm jashtë mureve të shkollës, sepse ky është një koncert që i përket të gjithëve në këtë ditë feste, dhe së bashku me korin e studentëve dhe solistët, ishte i ftuar dhe kori i fëmijëve, kori europian i fëmijëve, sepse në atë kor janë plot fëmijë të punonjësve të ambasadave të ndryshme këtu në Shqipëri, në Tiranë, si dhe kori europian i Tiranës, edhe aty bëjnë pjesë punonjës të ambasadave të ndryshme, të ofensive diplomatike, të organizatave ndërkombëtare. U bashkuam së bashku edhe bëm një koncert që siç e pat i larmishëm, i bukur, i thjesht, siç janë festat. Festat janë të bukura, sa të thjesht aq të bukura. Kjo është pjesa ime preferuar, kjo kënga është kjo, unë bëj këtë muzikën, më që të këndoj gjithë bota këndon tekstin, unë bëj muzikën. Wow! Do flasim për histori dashurie, dhe kemi në fokusin ndër gocat më seksi të Hollywoodit që kemi parë ndonjëherë, shumë e talentuar dhe një mami shumë interesante, megjithatë Ciara. Me kë ka qenë Ciara gjatë gjithë këtyre kohëve dhe viteve, ne do ta zbulojmë tani në sajt të grafikave të dashurisë, siç e quajmë ndryshe. Nisim kështu me raportin e saj të parë dashuror, po e quajmë, i cili starton në 2007. Ku Ciara ishte vetëm 21 vjeç, pas një lidhje me 50 Cent, i cili në atë kohë ka qenë në majat të karrierës së tij. Ishte 50 Cent ai i cili e ka ndihmuar të bëjë edhe e famshme dhe e njohur, duke bashkëpunuar në bukuroshin e disa prodhime muzikore. Si qëndroi bashkë për gati 6 vite, lidhja e tyre mori fund në 2012. Në vitin 2010 është përfolur kështu për një lidhje 2 mujore me Trey Songz, i cili është komentuar shumë atë kohë për shkak se tradhtoi të dashurin e shumë vjeçare me Ciarën. Ciara sapo ishte ndarë nga 50 Cent, me cilin u ribashkua sërish. Ishte një moment dobësie. Në 2012, pas ndarjes me 50 Cent përfundimisht, u njoh me raperin e njohur Future, me cilën solli edhe një fëmijë. Future pastaj e tradhtoi, dhe kjo është karma pa diskutim, e tradhtoi dhe pasi këngëtarja solli një fëmijën e tyre, çifti u nda dhe ajo madje në mënyrë drastike e ndaloi që takonte fëmijën, i kushtoi këngë, ai bet është kënga, dhe qëndruan bashkë për vetëm 2 vite. Në 2015 dhe në fund fare u njoh me Russell Wilson, me cilin në 2016 u martuan dhe janë ende bashkë, kam idenë në pritje të një tjetër fëmijë. Kjo është lajmi mirë, ka gjetur rahatin e saj dhe Ciara, dhe për këtë jemi të njohur. Gjithsesi, ne këngën I Bet do ta kujtojmë gjithmonë si një këngë për një dashuri të humbur, kështu kot, e shohim.
talking money, need a hearing it. Stop that, don't snap. You know your girlfriends are crazy. Tani, për inat të Linci, jo, s'u ngatrova, për inat të Katy Perry dhe të Orlando Bloom, një tjetër babagjysh është në horizont, është Lindsay Lohan, dhe e çuditshme është që ky personazh gjithmonë komentohet për situatën e vërtet çuditshme edhe të frikshme nga hera, për konsumim më shumë të rrezuar të alkoolit, për hyrje dhe dalje në gjykat, siç futemi në kuzhinë, hapim frigoriferin, kjo shkon në gjykat, aq shpesh domethënë, kështu dua të dalë. Më së fundi festat e fundvitit i bën gjithë njerëzit të zgjojnë anën e tyre të mirë, dhe kjo duhet të ishte 2 herë në vit. Besoj unë, vetëm për të rishtyer të energjinë e mirë tek njerëzit. E radhës ka qenë Lindsay Lohan që ka zgjuar shumë dashuri në këtë prag festa, duke marrë këtë shembullin e Angelina Jolie që ka një fokus në dashuri dhe një pikë të dobët kundër gjithë refugjatëve. Të njëjtën gjë ka bërë Lindsay Lohan. Unë sugjeroj të shohim pak foton e radhës që tregon një vepër shumë të dashur të Lindsay Lohan, i cili artista 30 vjeçare ka vendosur që të kujdeset shumë për fëmijët refugjat sirian. Gjithmonë është një si vajzë problematike, por kjo bën një ndryshim rrënjësor. Ka deklaruar që gjithashtu do të shkojë edhe në Turqi, edhe në disa vende të tjera për të bërë gjëra të vogla sipas Lindsay Lohan, por që i bën me dashuri shumë të madhe. Ja një vajzë që hapte vetëm probleme, na ka dhënë një mesazh gjithëve që pavarësisht se si mi sjellën gjatë vitit, kjo është koha që të reflektojmë, të durojmë shumë dashuri. Dua Lipa gjithmonë më shumë është në sukses. Në fakt pres edhe një bëm tjetër të saj natyre nga Dua Lipa. Është bërë një dokumentar së fundmi kur e fen nga adoleshenca e saj super normale tek fama që po konsiston së fundmi, dhe do të thithën produksionin më të freskët të Dua Lipës, Blow Your Mind. You could break my heart so easily. Mine like it's made just for me. Ku gjeni këto këngë kaq romantike? Megjithëse u përfol për One Direction për bashkimin e tyre. Lëmshme bën në fundin droni këngës. Gjithsesi, un kam një kërkesë tjetër të fundit për gjithë fan lovers në fakt që dekoroni festat me shumë dashuri, edhe teksa bëni foto me konotacion festiv. Mund të fatjoni që bën ja 10.000 foto dje se i kisha flokët bukur sot nuk i kam fare. Edhe do ta postoj tani shpejt me hashtagun e famshëm festojin. Kështu që edhe ju duhet të postoni foto teksa dekoroni festat me dashuri në tek pema apo duke pirë çaj apo whatever, dhe mjafton që hashtagu të jetë festojin dhe ti dekorojmë këto festa. Domethënë kjo tjetë mënysi përbashkë gjithë ne që duam festojmë dhe ta mbyllim vitin me të vërtet me shumë dashuri. Na ishte një herë do të vi në 72.00 sapo të mbaroj FunDay, ndryshe një serial ku bashkon gjithë personazhet super të dashur të filmave vizatimor. Më vonë në orën 18:00 vjen Kryp dhe Piper me Alfion, i cili ka rezervuar një tjetër recetë bërë me shumë dashuri dhe spontanitet që e karakterizon Alfion në orën 6. Në 18:30 ndryshe në orën 6:30 do të vi edicionin informativ së bashku me Ilirin. 30 minuta më vonë është takimi me Rudi dhe Mateon për të sjellë gjithçka tjetër super pikante, interesante, plot batuta në mënyrën e tyre në trejat. Tek unë vjen në orën 8 darkës, ndryshe 20:00 dhe Sinemania do të sjellë një tjetër film, Stil Manjolas, që vjen në orën 9 darkës, një film për të mos u humbur kurse si. Kaq kisha një këngë tani. Kjo dita do quhet throwback, kthim në kohë, ndryshe se nuk ka lënë kohë pa këngë, pa nxjerr nga varri Xhulio sot. I mori gjithë këngët. Kështu po, se ndonjëherë devion nga preferencat. Na vendosa këngë të çuditshme Xhulio. Ne jemi në fund të FunDay dhe për ditën e sotme. Edhe do ta kthejmë prapë nesër, që është e njëjtë, pastaj të premte, pastaj 2 ditë pushim, pastaj prapë të hënën këtë punë kemi, nuk është se kemi punë tjetër. Unë kam bezi ku bëhen 2 parakalime brenda emisionit, se një herë mundem të kështu, 2 herë të brinjët, kështu që të lutem duhet të evitojmë këto. Plus që fustani se si është pak i çuditshëm, nëse. Mekanika të shenjtë të mushkonjave, kjo është gjë e mirë. Ku e lash? Hajde bëjmë një parakalim sensual strikisht, po çka se nuk e kam lënë këtu. Për herë të fundit ju rikujtoj se si mund të bëni pjesë jona në gjitha rrjetet tona sociale të mundshme, kështu në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in tv.al. Non-stop mund t'jemi bashkë, sikundër ju bëj edhe një kërkesë tjetër për të votuar për këngën tuaj të preferuar shqiptare, duke qenë se kohët e fundit janë lançuar pafund këngë shqip të reja. Bëjni pjesë të playlistës së chartit muzikor Like Shqip Top 10, duke i votuar në intv.al/top10. E të premte në pjesën e dytë të FunDay ne sjellim 10 këngët më të mira shqiptare dhe të dielën pastaj në In Radio në 10 të mëngjesit ne do të ridëgjojmë këngët më të mira shqiptare nga vendi 10 tek vendi i parë. Ka një 2 ditë që mungon komenti e një donës. Çfarë ka ndodhur vallë? Të shkruara nëse është me grip dhe nëse kjo është arsye pse nuk na ka komentuar, e përshëndesim shumë. Tani, mua hapën edhe një herë këto komentet. Pjesa të mësuesve janë One Direction. Të them të drejtën, gjithë janë për One Direction, shkurt dhe shqip. Ja prap, nuk e di thot,
komplet One Direction, nuk kuptua tani më shpresoj që Zayn Malik ta ketë parë këtë puntat e gjithë çunat e One Direction dhe të cilin një bashkim të bandës, pse jo. Mos harroni të dekoroni festat tuaja me dashuri, ne takojmë nesër, hashtagu do të jetë festojmë, mirupafshim. So we never regret that life's gonna be what we be.